4.8%, 65% maksimumi. Anën tjetër kemi një fond garantus për 6.8 milionë, si është i gatshëm që varësisht për kërkesat të Këshillit Gruvë, ne do ta vëmë në dispozicion të një marrëveshje të re. Dhe ajo çka ne kemi po presim që do të thuhet besoj për herë të parë me 5 me 6 të tur, kur ne do ta marrim konferencën për hir të 11 vjetorit të BKS-s, ku prezent do të jenë Këshilli Birove, presidenti i Këshillit Birove dhe sekretari i Këshillit Birove, përfaqësues më të lartë i Këshillit Birove, dhe besoj që aty ne do ta marrim një dritë jeshili, një okay që si BKS të gjejmë zgjidhje alternative. Ato zgjidhje ne kemi propozuar, kemi diskutuar gjatë takimit që kemi qenë në korrekt me gubernatorin, mirë po punojmë më shumë mrena për mrena kontaktet të mërshme me Këshillin Birove dhe biro të tjerë përreth, se cilët do të jetë ai shtet mjekë, cilët ndoshta do të garantoj për neve, sepse e kemi të pamundshme dhe në asnjë rrethon nuk e kanë premtuar dhe nuk e kanë thonë që ne do të direkt të bëhemi anëtar në Këshillin Birove, për arsye se nuk e kemi të zgjidhur një problem, cili është problem politik. Në momentin që me 6 tetor ne e morëm një okay nga Këshilli Birove, sepse varësisht me këtë do që ne e bëjmë marrëveshje, ajo marrëveshje prap duhet me kalu në për disa filtra në Këshillin Birove, që ato janë komplet procedurale, nuk janë diçka që morën shumë kohë. Mirë po, ta marrë njërë një okay, pastaj me një kohë shumë shkurt e bëjmë një marrëveshje me një shtetë tjetër besoj, dhe ajo marrëveshje do shkojmë për një aprovim final të Këshillit Birove, sepse ajo që ushton në korrekt në Bruxelles, bashkë me guvernatorin Mehmeti, është që kemi bind Këshillin Birove se nuk kemi çka bëjmë më tepër, sepse gjithë ato që ne e kemi me autorizimin tonë, e kemi zgjidhë dhe jemi të gatshëm në çdo kohë që si BKS të bëjmë marrëveshje, pavarësisht që ka pas shumë polemika, se për shkak të hyrave ne nuk do të bëjmë marrëveshje, mirë po nuk qëndron ajo, sepse edhe disponimi i anëtarëve është që sa më shpejt të gjendet një arsye, një zgjidhje alternative, që edhe ne kur do të jemi bashkë Kosovës, mos kemi nevojë me blë një karton të gjithë për një shtetje të përme levizë lëshëm. Pra, mund të kemi përme shtetje të përme levizë lëshëm.